Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! E këtë në urdhër. Hani një banane një orë para gjumit, do ngeleni pa fjal nga rezultate. Hani banane të pak të një orë për parën se të shkoni për të fjetur, për të barandaluar gjdo dhoj problemi të qështjeve të stomakut. Bananet mund të konsideru një frutin në vlerësuar në krasi me frutat e tjere egzotik të cilat janë në këthyër në trend, por përfitimet e këti fruti janë të shumëta. Bananet janë njavë të shishme, ajo jep trupit të të gjitha këto gjëra të mira të cilat a i ka nevoj. Ato përmbajnë në shumë vlera ushqimore, vitamina, fibra, mblësues natural, si fruktoza dhe sukroza, për më tepër nuk duhet të hani më shumë se dy banane si një rekomandim dietik një banane e mesme përmbarët 420 mg kalium dhe 3 grame fiber. Përfitime shëndecore në sahani banane gjëtë natës janë në të mëdhaja. Ngrënje e bananeve gjëtë në natë do t'ja vitaminën gjasht, e cila është një enzime rëndësishme esenciale për përdorime të metabolizmi. dhimbjet e muskujve të natës do të reduktohen pas i dhimjet zakonisht shkaktohen nga qekulibri elektroliteve. Bananet ka në dy elektrolite magnes dhe kalium. Bananet kanë një shije të ëmbël dhe të kënaqshme dhe mund të ofrojnë minerale. Vitamina dhe fibrat në të njëjtën kohë janë vërtet larmishme. Një përbërës në banane ndihmon në luftimin e bakterieve, të cilat janë të lidhura me ulçrat e stomakut. Pranimi i lëndëve ushqyese mund të përmirësojë gjithashtu gjumin gjatë natës. Magnezi në një banane gjithashtu ndihmon në uljen e temperaturës dhe ndihmon në rregullimin e hormoneve të tuaja disa përfitime të tjera shëndetësore që do të usjelë bananja janë vërtet të mëdhaja, pasi do të trajtoj edhe problemet të urthi, ndryshë një njënë si djeket e stomakut. Bananet kanë një efekt natyror anti-acid dhe mund të qliroj në edhe shqecimet e shkaktuar nga aciditeti lartë në stomak. Një afton të ani vetëm një bananë dhe me njerë do të ndjeni të lehtësuar nga simptomat e djegjeve të stomakut. Trajton tensionin e gjakut. Bananet, një frut i shëndetshëm për zemrën, janë të pasur me potasium dhe kanë shumë pak sodium. Një kombinim i përsosur për, për mbrojtjen nga infarkti dhe goditja në tru. Janë një burim i madh i energjive. Nëse hani një ose dy banane para ushtrimeve në palestër, do të përfitoni mjaftueshëm energji mbi një orë stërvitje. Karbohidratet me bazë të ulët glicemie, vitaminat dhe mineralet janë një mbështetje e madhe për trupin duke edhe në ati forcë nërkoj që potasin dimonu parandalimin e ngërqeve muskulare. Trajtojnë anemi Bananet janë një alati fuqishëm i personave që vuajnë nga anemia. Bananet u jebë atyre hekurin e nevojshëm të dietës dhe stimulon që lizat e kuqit të gjakut në prodhimin e hemoglobinës, por edhe shtonë furnizimin me gjak. është e mirë gjithashtu edhe në trajtimin e ulçrave. Ata që vuajnë nga ulçrë në stomak e dinë shumë mirë që duhet të rinë larkë nga disa ushqime. Por mos u shqetsoni. Bananja nuk është një për e Mund i konsumoni pa probleme sepse nuk do të shkaktojnë ashtë një shqetsim në stomak. Kjo ndonë sepse bananet janë të buta të lehta kremoze dhe të mira për stomakun, duke edhe në ati imburojnë e nevojshme ndaj aciditetit dhe iritimeve. Bananja të shtonë umorin dhe lufton depresionin, për shkaktë nivelleve të lartë të të, trifofanit, i cili është të i shumë i rëndësishëm në transmetimin e serotoninës dhe përmbajtjen e elementeve ushqyes. Serotonina është hormoni i lumturisë. Ajo i bën njerëzit të ndjehen të qetë, të lumtur dhe në humor më të mirë. Hani banane dhe do të jeni akoma më të lumtur. Bananet janë një qetësues i mirë i nervave. Duhet të hash banane kur jemi me humor të keq ose i stresuar. Fruti magjik ndihmon në rregullimin e niveleve të sheqerit në gjak. Vitamina B që gjendet me shumit të bananet që cënë sistemi nërvor dhe i bën njerëzit të ndjen të qetë dhe plot humor. Kundër temperaturës e lartë Nëse keni temperaturë të lartë, hani një banane, nësaj të enzimave që përmban banania, ullë temperaturën e trupit. Banania ofrun mjaftë përfitimet dhe tjera për organizmin tonë. Mosë mjaftoni me një osë me dy, mund t'i konsumoni gjë gjithë ditës, kur ndjeni të urritur pasi keni nevojë për energji edhe për një humor akoma dhe më të mirë. Trajton probleme me nervat. Bananët janë të pasura me vitaminën B që ndihmon në qetësimin e nervave. Vitamina B6 përmban dhe rregullon nivelin e glukozës në gjak, të cilat mund të ndikojnë në gjendjen tuaj emocionale. Anemia e pasur me e kur bananët mund të stimulojnë prodhimin e hemoglobinës në gjak dhe kështu ndihmojnë në, në rastin e anemisë depresioni. Si pas një studimit të kryer së fundmi të njerëzit që vuajnë nga depresioni, shumë për tyre janë ndirë më mirë pas i kanë ngrënë banane. Kjo përshkak se banane të përmbaj në tripofan, një dhoj proteinës që trupi e shëndronë në serotonin që një jetë si relaksues, përmirësu e gjëndjes emocionale dhe në përgjësi të bëndë të ndjesh më i këna Shtypja e gjakut Ky frut unik tropikal është ekstrakt i pasur me potasium dhe sasit të tjera të kriprave duke bërë të përsosur për trajtimin e shtupjeve dhe gjaku. Vimbje dhe kokës Përgatisni një milk shake me banane duke përzirat të dhe me mjallë. Bananët e qëtësojnë në stomaku në kurse me ndihmën e mjaltit, rrisin nivelin e zvogëluar të sheqerë në gjak, dhe jesha qëmës të jazbut dhe rihidraton sistemin të uarë. Shumundje të mëngjesit Kjo manifestohet në fillim të shtatzënies kur gratë kanë të vjedhura në mëngjes. Me ngrënien e bananeve në mes të ushqimeve ditore, ndihmoni që nivelet e sheqerit në gjak të rrinë në nivele dhe kështu shmangin së të shmangin sëmundjet të mëngjesit. Pickimet e mushkonjave. Para se të aplikoni krem kundër pickimeve të mushkonjave, provoni të fërkoni të brendshme në lëkurën e bananes për mbi vendin ku jeni të pickuar. Shumë njërës kanë në traguar së është shumë e sukseshme në zvogëlimin e intjeve dhe i rritimeve. I mirë për truri, dyqe studime në shkollat angleze ka në ndihmuar në provimet e tyre studentët duke u shërbyar banane në mëngjes, në pushim të gjatë dhe gjatë darkës, duke mundur gështu që të shtonin fuqinë truri të trurit të tyre. U lundime të regojnë nëse këj fruti pasur me podasiu mund të ndihmoj në mësim duke i bërë njërzit edhe më dëshvilluar. 3. Bananja ndihmon edhe në këthimin aktiviteteve të jashqitjes në gjëndje në regullët dhe kështu nëse keni probleme me kaps lakun, pa pasur nevoj për laksativ të ndryshëm, bananja është një zgjidhje e përkryre në trajtimin e problemeve tuaja. Bananja përdore si një ushqim kundër qërgullimeve të zorve për shkak të materje së but që ajo përmban. Gjithashtu ajo neutralizon acidin e tepër dhe zvogëloni rritimin, që të mund të shkaktoj edhe në mbështetje të ndryshme të stomakut. Do të kontrolloj temperaturën. Shumë kulturat të tjera shikojnë bananën si një frut freskues që mund të ahullë temperaturën fizike ashtu atë edhe emocionale, për të siguruar që fëmijë të lindin në temperaturë të freskë. Trajton që regullime është një formë depresioni që ndollë të disa njërës në një sezon sidomos kur janë më pak të ekspozuar ndaj djedhi. Banane ndimojnë ata që vuajnë nga kjo gjëndje për shkak se ato përmbajnë në tripofanë, regulues natural të gjëndjeve emocionale. Banane gjithashtu ndimojnë për të promovuar edhe lënin e duhanit. Vitamina B6 dhe B12 që janë në përborjet bananes, gjithashtu potasiumin dhe magnezi, e ndihmojnë në trupin të shëruen nga shkajqet e efekteve të duhanit. Lekhteson stresit Potasiumi është një mineral vital i cili ndihmon në normalizimin e të rrahurave të zemrës suaj. Dërgon oksigjen në tru dhe rregullon balancën e ujit në trup. Kur jeni të stresuar, ritmi i metabolizmit shpejtohet, kështu duke zvogëluar nivelin e potasiumit, këto mund të ribalancohen me ndihmën e bananeve që janë shumë të pasur me potasium. Trajton sulmet në trup. Si pas ulëntimeve, të hani banane si pjesë normale e dietës mund të zvogëlojt dukshëm rezikun e vdekjes nga pikat në tru gati 20%. Trajton lytha, ata të cilët ndikin alternativat naturale, përbetohen se nëse doni të vrisni një lyth, merë një lëkurën e bananes dhe vendosni në lyth, duke lë në pjesën me njëruese të vert në lëkurën përmbi. E shtrëngoni lëkurën në vënd dhe e shtrini gjithashtu dhe shërohuni nga lytha. Trajton djegjet e stomakur, Bananet kanë efekte naturale anti-acid në trup, nëse vuani nga thartira, provoni të hani banane për të çliruar nga këto shqetësime të ndryshme. Banania, frut i verdhë egzotik, jo vetëm që është i shijshëm, por na ofron edhe shumë përfitime shëndetësore, sidomos ato do të cilat i trogua më herë. Një bananë në dietë pastron organizmin nga toksinat, mban sy të shëndetshëm, lëkurën e lëmuar dhe do të përmirësojë humorin. Nëse mendoni se më me kaq mbaroheni, jo, Të gjithë dinë se bananët janë të pasur me antioksidant, të cilët ndihmojnë për të mbrojtur trupin edhe nga radikalet të lira dhe dëmë në organizëm. Pas të të dëgjonit këtë video, do juftuja të i bonit like, dhe ta shpërndani dhe të në profilin të uaj, në mënyrë që do informohen dhe miqët e tukë.